pak më banal. Thot, të thonë banal ju. A, thot, shukon, këty në herë, kështë, mirë, thot, u konë, për para, këtë e këshirë. Edhe për masta, po s'lejshë. Për që ta e prija shte prijore këto së një qëtë. Se po mund balidhja. Se po mund plec. Ja, ja. Jo s'keni më mbu kur plec. Jena jo, jena jo. E cila... Ka bo do vjetë është i ka një ofrë. Ka një ofrë 100 vjetë i ka. E 3. Po, 100. Për ndryshë ne kemi kalu mirë, ne kemi pas një shoqëni shumë të afërt, jo vetëm profesionale, po edhe gjithmonë mund të kemi pas atë ai raporti profesor student s'ka qenë gati kur vetëm gjatë procesit mësimit, po ne kemi udhëtuar shumë edhe në PEI, kjo ka qenë lidhur shumë edhe me antarët familjes, dhe familja ime ka qenë shumë e lidhur me tutin, po ka ndodhur me të dytë. Me Zenin, dhe më thënë, shumë festivale, bile një prej gjanave që unë ngu cika herë, i thëmë, o Zen, a të ka që baba ndeti në herë? Se kjo është i kërqovës. I kërqovës. Po, pa thëtë, s'ki që kam që ndeti më ka që jetë? Po, thëmë, ndeti po të bionë. Asë në struk, thashtë, hajtë bombi, a të ka që në struk? Zeni, a të ka që? Po. Për cilin babë e ki fjallën? A më si përzi, që babë jamë, nuk është i këdina. A, okej. Si përzi. Vërtetë, kemi edhe disa miqtjerë, po jemi shumë të lidhun, si shoqni, dhe nuk në ka ndo asë një problem, asë një diqka të më thonë, dhe kemi bashkëpunu, ndë është ta, kam fillu punë që nuk i kom pytë. Nuk e këm pyt, a ki ko, apo s'ki ko, ose njëtë në gjohë Zeni. Ashtë dhe ku marri i vajzës i mrikës, për nëryshe Zeni, kështu që tutin ma kemi qik të shpis, të të gjithë për së është plak, qik të shpis. Qik të shpis, qik të shpis. Ju falem derit shumë për Bartoletat.